Tani Flori, ky është hamshor, ça quhet ky kali? Ky është hamshor frizon. Hamshor frizon. Një ndër kuajt më të bukur në botë. A ma bëj pak si në TikTok, aha. Çuna përshëndetje. Përshëndetje. Shitet kali. Përshëndetje Ledion. Përshëndetje produksioni. Dëgjo Flori, Flori. Urdhëro. E di e di kush e ka shumë qejf uh, hamshorët këto kuajt e racës? Pelat. Jo mër, jo, Arbër Hajdari, ça pele, pela, thot. Pela, thot. Mirë e ka. Jo, jo, Arbri, Arbri ka pasion, por, domethënë, thjesht i shikon te Exploreri, se s'ka... Ja, ja do t'i bëjmë, do t'i bëjmë një xhiro. E, po, jo, më jo, shitja, shitja pak, shitja. Bëj sikur do e blej. Arbri. Jepi. Je gati. Çuna përshëndetje, shitet kal frizon, 1.65 i lartë. Kal shumë i bukur, i 65 i edukuar mbi të gjitha. I edukuar, patjetër, ai po rri aty në studio, si siç duket, siç i pastër, po. Siç po shkëlqen kali, mendoj se shkëlqej edhe unë. Yes, yes. O Flora, ke emocione? Shumë, me thënë realitetin. Shiko, se ti në ato videot e tua të TikTokut, duket sikur s'ke emocione fare. Po ja dhe Kali na e bëri me bereqet atë studion, i pastër, i pastër, po... Oh, na e dhiu me Jo, jo, mirë, mirë, na duhet, na duhet. Na e prishi Shans, shans. Ishte për sy në keq. Ishte, po, po. Normalisht edhe ky ka emocione. Edhe ai ka emocione, më patjetër. Sepse është një vend që s'e njeh. Po, patjetër, patjetër. I ke ndjekur ndonjë çik banorët? Deri diku. Deri diku. Me kë beson se do lidhesh më shumë, të paktën nga sa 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 i ke parë? Ideja është që shokë e miq kam boll jashtë, mrena është lojë. Mrena vetëm armiq domethënë. Bravo. Okej, atëherë, si quhet Kali? Kali quhet Princi. S'e kuptova se ka shumë duartrokitje. Princ, Princi. Princi. A Princi, y sa emër i bukur. Atëherë, Princi rri vetëm aty nëse futesh ti brenda? Edhe rrin. Rri, po thuaj të rri aty se s'e fusim dot atë, s'kemi mikrofon, pa ajo për gjë. Rri këtu, ha. Tash na e prishi muhabetin, na e bën meme në ditë parë, po. Ja pa tash i pa meme, na rroftë që jemi në TikTok, plako. Vetëm për këtë arsye nuk ishte i sjellshëm, për të gjitha është i sjellshëm. Princ rri aty ti se iku Flori, Flori hyn në Big Brother.